Sheshi Skënderbej foli në gjuhën italiane për 2 ditë. Festivali i teatrit Verdi Off, që organizohet prej 2 vitesh në Shqipëri nga Teatro Reggio di Parma, në bashkëpunim me ambasadën italiane, sollën për publikun shqiptar veprën Aida të Giuseppe Verdit, konceptuar mjeshtërisht nga regjisori Mario Mascitelli. Në një intervistë për Syri Televizion, artisti tha se është e lehtë të prezantohesh para dëshamirësve të artit me një pjesë të tillë në një hapësirë që shndrohet në teatr të hapur. Kur vepra artistike është një vepër që njihet botërisht për muzikën, për historinë mrekullueshme të cilën ne e konceptojmë padyshim si tragjike, është e lehtë të luash me të dhe të organizosh me të diçka që është një koncept i ri. Është shumë e lehtë të punosh me një vepër kaq të rëndësishme të të madhe të Verdit. Aida me gjithë dinamizmin e saj rrotullohet në historinë e keqkuptimeve. Pjesa kalon nëpër nota fine e humori për të zhvendosur nga rrafshi tragjik për te komikja. Vepra jon do të luaj me keqkuptimet. Trupa teatrale do të paraqes njerëzit që mendojnë se kanë fituar një shorte. Do t'i çoj ata me pushime në plazh. Pjesa do të zhvillohet me kostume verore. Plazhi ndryshe nga vepra lirike e Verdit. Veçoria kryesore është se trupa teatrale do të recitojë në formë komike, ndërsa aktorët e mëdhenj, artistët, muzikantët zakonisht këndojnë në operën lirike. Pra, ndryshimi është ky. Ne do ta sjellim në një mënyrë komike, duke pasur respektin maksimal për tragjedicitetin e historisë së Aidës dhe padyshim, duam që njerëzit të argëtohen e kënaqen me spektaklin ton. Shfaqja u mirëprit nga publiku, ndërsa regjisori premton se do të kthehet sërish në Shqipëri për të tjera projekte teatrore. Grazie Arturo.